për mu janë tri opcione që për ofruan Kosovës. Është LDK-ja, që mendon që përmbyllja e procesit të dialogut, zgjidhja më e mirë dhe kompromisi që mund ta bëjmë është asociacioni Zahed Nica, çka do që doni ta quajmë. LDK-ja. LDK-ja përfaqëson këtë koncept të ndërtimit të konsenzusit dhe kompromisit në raport me Serbinë. Nuk e ka thënë asnjëherë këtë. Dihet kjo. Lira Demokratike e Kosovës. Unë pe artikuloj prerë. Ju jeni duke analizuar situatën, por asnjëherë nuk e ka thënë. E ka thënë vazhdimisht. Edhe pse ka arritur, e ka arritur një marrëveshje për asociacionin, nëse i referohen Mustafa. Jo vetëm, jo vetëm atë, po koncepti i LDK-s për ndërtimin e shtetit dhe kompromisin që do të duhet ndodh në këtë marrëveshje, këtë linjë përfaqëson LDK-ja. Linjën e dytë është linja e ndrimit të territoreve, që zëshëm e përfaqëson zoti Thaçi e heshtur azi PDK-ja. Dhe çfarë po bën PDK-ja? Me qenë se s'pokuzon hopt azi me bo këtë gjë, pja bën si LDK-ja në 88-ën. Lufta e tukërsit, ata mo ishin zgjedhje. Çfarë po bën PDK-ja sot? Pedin që kjo qeveri është ekskluzivisht dhe çëja parë që ndodh është dialogu dhe marrveshja me Serbinë e po flet për korrupsionin. Jo që korrupsioni s'është problem, po kjo është një mashtrim për me ikë pej temës në të cilën duhet më ballafaqu. Dhe opcioni tretë... Qeveria arshme do tjetë vetëm për dialog. Me datën 8 të torë, nëse kam informatën e sakt, në Prishtinë vjen Palmer, 2 ditë mas zgjedhjeve, është caktu për fatësus për dialogun. Dhe kushdo që fletë për tema tjera, është duke dashur më shef për shkak se s'kan përgjigje për temën e madhe. Dhe për këtë arsye besoj që koalicioni jon është i duhuri sepse e përfaqëson një opsion. E përfaqëson një opsion tretë, bukur zërshëm, bukur zërmë që u dejnë fund, po më i mirë se këta tjetë. Cili është kjo opcion? Opcioni jon ka qenë që taksa e cila nuk është vendos me këtë qëllim, po ka përfundu këtu, se taksa është vendos si një reagim ndaj veprimeve të Serbisë, po pastaj taksa po shëndru një qëllim tri, edhe ai qëllim e ko një anon me pengu, zotin Thaçi, dhe këtë dialog me këtë drejtim, dhe në anën tjetër e ka faktorizu Kosovën. Tash mundu me thonë, zotin Radina ka përdorë për vetë, le ta përdorin dhe tjertë. Se në fillim, kur u vendos taksa, gjithë ishin nemi i datorit. Kur erdhi presioni ndërkombëtar, gjithë thanë duhet me hek. Dhe është legjitime me ndru mendim. Po opcioni jonë është që përmes taksës, ne me e ngrit vlerën e Kosovës në përballje me Serbinë dhe oferta e Kosovës më e madhja në këtë kompromis me qenë tregu.